që shpecë do... Erdhë, erdhë. O, përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Mrekulli, mrekulli, mrekulli. Përshëndetje. Mirë se na erdhe kryetar. Po, gruaja e para. A po, po kryetar. Si je? Mirë, faleminderit, si jeni ju? E di që unë kam dobë si grata, po. Jo, e di për kryetarin, po apo do gruas të parën dorën. Si kalon? Mirë, faleminderit, si jeni? E ta marrsh mirë. Ta marrsh mirë, më dëgjon apo jo? Po, tash ima do të thotë që jeni kryetar. Po ta marrsh mirë, po të thotë. Ne s'kemi grafare, po mbajmë të botës. Ti s'ban do të gruam të që të pusë njërë kryetar. Mundohet, kryetar, mundohet. Osa e këtë mirin banë, koka... Që ka këtë shampo, be me lojti nga... Si shampo e si me shoqe kjo. E mu hajtë do të djelë Si kaloni këtë? Po mirë, kryetar. Mirë, mirë. Dëgjo, mundësi ti ke. S'të mungon asin gje që gruan të ambash këmirë, se i ke të tëra mundësi të nuk... Ka i shështë që koqa t'jallësh, koqa t'jallësh. Po qumër shke, dhalë ke, kose... Gjithë, edhe gjithë, edhe gjithë. Shkëshu, edhe ira. Ta shi kryetarë se jemi me zakone, t'i shko t'i marrë diçka për t'pire, erda. Si që na do zakoni. Ashtu është. Mirë, ja, me punë, me patë. Ja, jo, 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 ja, shiko, të kishte vajtër menja, gjitha kishte ka që moderne. Asë një e po, e, ja, jo, banë, jo, me dru, që mba një atere. E, edhe... Të gjitha të do. Po, po, komplet. Ha? Po, po, kryetar, faleminderit, faleminderit. Skalj, skalj, se në bashkë. Ja, ja, kryetar, një gotë qumë është e fresë nga bashkë, ja, ja. Mirësh? Po pije, pije. Ja të të bëj mirë, të të bëj mirë. Ja të shikoj mos i ndodhë gjë këti njërë, pritë. A dhash? Mirësh? Ja... Ajde, gëzuar, mirë se në ardhë të gëzuar. Gëzuar. Gëzuar, more! Gëzuar. Gëzuar. Ati kam shumë sa ne, dhali. Qarëshi e kamër, shumë. Shkë gjyre. Bio, bio. Erë trëndelin, erë trëndelin. Ha, me qëra rasti, si jeni me qumë shqip? Mi e shyshyr zotit, nuk qajmi, nuk qajmi. Jepi. Gja ke dhja. Mirë, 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 jemi me qumshtin, kryetar, po... Mirë, mirini. Shumë mirë, more. Po, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Që thuti, kryetar, të shi, unë kam aty një 10 lop. 10? Po, po, para se të vinit ju në pushtet, dhe më thënë në kone Berisha, se ti si u bon lopët i kryetar. Ja. Kocë ke lëkur. Urdas, lopë. Ale demi, nuk i dhëtë si të lopët fare. Shiko, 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 demi. I thashtë gruës, mërë që është këj demi, me nduam se është demi gej. Bill Gates e ka i Bill Gates. Mardoti kryetar, sa u ndru mandati. Sa e morë t'ju mandati kryetar që erdhë dhe pushtet, filluan lopët të gjallërojnë. Bile se demi, demi u gjallërua, e lullëzoj, e lullëzoj. Prëni sërbestari, mërë të shmati vitëve kryetari, more. Lullëzoj. Vetëm me mandatin e partë, ju ne kemi bëjë 20-30 vjeqa. Lullëzoj demi, do të dalë lullëzoj. Edhe kjo ka shpëtu një 2-3 herë nga demi, kryetar. Jo, re. Po ti? Jo, nuk shpëtova të dorë. Ta në e më katanisë kështu. Të paskara në vendelik. E pa këso, që më dhe mua, thoja lullit. Lullit, jo mua. Qa lullit, po qa përmend lullit, më kryetar. Lullit si lullit, më kryetar. Po pse, më kryetar, bëhet lepuri tigër. I kam të në gjithmonë në lullit, i kam të në. I ka lullit, s'ku ishtë në një vezë, nuk është politika për ty. Po s'ke, po s'ku ishtë në politika. Donte, na vinte këtu për vizit, lullit. Me gjithë të lullit? Po, se pranuam, ne nuk e qasëm. Shumë, po. Jemi me rilind, jeni, tha. Bravo, shumë. Edhe ti shme bëri, ma bëri kështu, në. Po ti? E zezë, po se s'ja bërë ti? Po që është ta i burë? Jam më thuaj mua ti, sa që më shmeni nga këto lopët? Po sa duesh, plot, plot. Marim 15-20, ka rasta edhe 30 litra. 30 litra? 30 litra? 30 litra është? Po mirë, mund të mi thuash ti mua nën produktet e qumshit përsh. Po si jore, marim plot. Marim qumësht, kos, gjalpë, gjizë. Po si, të tëra. Gjisa, gjisa. Ajo lumë të... Ta një digjo, me qumshin e lopës, bënd t'i këshu gjatë dele të mirë. Sot të kërëtar, se në vërtet jemi fshatar, po me qumë është deleje bëhet gjatë deleje. Jo, kërëtari po thot të bëni të zot që me qumëshin e lopës të bëni gjatë dele. Ore, kërëtar, për të doni ju, ne bëjmë edhe gjatë dhije me qumë është lopë. E, pra, një volës e që ne nuk kemi patur shumë kërkesa për gjatë dhije. A shu, si mas kërkesa, be. Si mas kërkesa. A shi nga këto lopët që ke këtu ti. Po.
Tira jep më shumë prodhim. E kuqa kryetar. E kuqa. E kuqa jep më shumë se gjitha. Kampione, kampione. Se dhe ne jem ekip kampion jemi. Kampion, champions jemi. Champions. Champions. Asë në lafë si më dhe që champions në fotë. Champions, jemi ekip Bengola. Bengola. Ekip kampion. Bravo. Ne fitus. Edhe po zë Bengola, ne Bengola me penalti. Penalti. Apo së shu? Penalti. Afro këtu. Me penalti, me penalti. Si me penalti? Si me penalti? Si me penalti? Dojnë zgjedhjet me vota, apo me penalti? Se ti nuk e di fare? Në datën 25 do gjuhet penaltia e madhe. Jo, më falj, kretar, më falj, do t'a pjesë, më falj. Nuk di nga kjo që fare ti? Po do mësosh, more. Po do mësosh, more. Kretar, ta marrë topin? Po mbere, more. A mësona i penaltin. E këshu, da dini mirë, do mësoni të gjuani, do mësoni të gjuani penaltin. Ta do t'ju mësoj si gjuani penaltit. Po. Po miro, po të të shkanë portë, no? A di të lozësht? Si të i portë atje, të i portë atje. Po ne s'dim të lozim. Ne nuk dim të lozim. Po miro, po të mësoni, po portë, portë. Ku ta gjej portën e në parë? A s'ka nësë djemë, këta s'ka lozim futbol. Dilë, dilë, dilë. E më qarë në beshë. Si, të gjuajmë penaltin. E për portën. Urdhëra, për portën. Po di në bëhë portia, po do bëhet gruaja. Mi përë më në hajtë. A, do bëhet kryet. Ja të zemë se je porta. Ja pritë, kretari, sekund. Hapi pak, kam bëti. A, këti me vareti, bjesht duke abdët. E pa bashë, e. A, shku. Urdhëra. E si do të gjuaj me të majtën unë? Me të majtën. E me të majtën bëhet gol, e kuptone, majta gjithmonë. Me të majtën se e majtë a bëngollë. Shikojni për konstitë, shikojni. Ja, kështu Gjuan Luli. Luli, për di Luli nga futbolin, bjerë më këtu. Bjerë më këtu të amësoj si Gjuan, bjerë. Afroj që të portë. E zezë, more! Ma njërë, bëmë zararë në bërë. Si je, more? Bërë, shohë se s'kigjete. Si je, more? Hej, shko në bajnë dhe futu dërë këtu në akullë. Rria 2-3 ore do t'kallon. Hec, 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 hec. Hec, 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 hec. U e zezë, korbë që gjeti. A ka shpëtim, more, aman? Po dhe në qofë se s'ka shpëtim, a i në ke neti, në pëse në ke këtu, apë? As për qaj kokë fare, po do shpëtoj, mëse qaj kokë fare. Kretar, të lutër. Mos të bëjë për t'i qartë, t'i lutëm. O të gjuar sot penaltë, o nuk shkoj në shpinë. Ri në porti. Shkoj në porti. Unë në porti. E po t'ju së të vrita gjatë shketi, shkoj në porti. Ja këtu, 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 këtu. Api pa kemët. Api pa kemët, api kemët. Ke bërë fëmiti me. Kam bërë. Api kemët, si e bërë, ti që e bërë me, kem bëllur e bërë. A du rritë. Ula posë mua ti. Më shumë të Ole, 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 socialista, jemi ne, ole, ajde, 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 ole, ole, socialista, jemi ne, rupnitar, që në ke? Qa du gull? U bëgoll, bëgoll! Socialista, jemi ne! Gjua këtari, si rupe, socialista, jemi ne! Mere topi, mere topi, mere topi! Mere topin? Bravo, kretar! Si duke shtu, si duke shtu! E më, të kalot, kalot! Sa eri kam rrenu në këti, aqë! Dijot është, tani topin ja ku e keni, bëni stërvitje, dhe në 25 pril, penaltia e madhe, e? Stërvitje! Do fillim stërvitje që sot, edhe do i bëj golla këtë, jo golla, do e qaj rjetën fare! A, perukin! Edhe... Mirupafshi! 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 O, që në gjeti mi gru!